U rikthyem. Njerëz të tjerë do flasim dhe për figura dhe ka një gjë që të gjithë e shohim në figurën e një gazetari prej shumë vitesh dhe ne kemi thënë deri tjetër në emision që ne i besojmë çdo informacioni që ai thot, çdo bisedë që ai bën. Mënyra se si e përcjell tek audiencat e publiku është tetë veçantë. Sa po flet pastaj ne kemi thënë që edhe logoja, edhe zëri, edhe promo emisionit të tij është tetë e veçantë kur ai personazh e përbën lajm. Po, në mënyrë të frikshme. Duke qenë se ne i mbajmë premtimet dhe ai gjithashtu i mbajmë premtimet. Ai sot është në studio për të na treguar për veten e vet. Kolbregu, se kështu e mësuar me ti shkurt. Kolbregu, mirëmëngjes, mirëseardhë. Tanis edhe për mënyrën se si e lexoj një lajm ose si e interpretoj. Në fakt në 1998 në Radio Koha, miku im, Enkel Demi, më ftoi të bëja një provë për të filluar punë aty. Kishim punuar në gazetën Republika bashkë, shkoj, sa futem për të lexuar, më përzun nga pikoja me njëherë. Për pavëtësi totale. Jo. Po, edhe... Tani. Po më falë, ti nuk po lexoj e dot, su pëlqeu zëri ysh. Ja, do ta treguaj në ulemi poshtë në kafe dhe Enkeli thot që çana bune më that. Unë isha duke të bë super reklama ty tha. Ja, na fliqe fare tani ha dëgjoj këta tha. Solli një që zbën. Paft. Po një të paft. Po pinim kafe me shoqëruar me. Në një moment vjen dikush dhe i thot: Enkele, kishin gabim për këtë shokun tënd. Zërin e kishte të mirë, po s'dinte me lexu. Problem tjetër. Po, jore, po tha, nuk dinte me lexu, tha, sepse për zërin e kishte të mirë. Ngjitemi prap. Ishte... Mësove të lexosh. Po, më mësoj. Mësoj një, në fakt, më mësoj një ndër ikonat e televizionit në Shqipëri, Amalia Dhama. Ajo u kujdes për mënyrën se si duhet të interpretoja, si duhet ta lexoja. Më tepër si zë radiofonik. Po, për radio, për radio 98 s'kishte televizione përveç TVSH-s. Sa po kishin filluar televizionet të hapeshin, edhe aty ishte edhe mjeshtri i zërit, siç i thonshin në atë kohë, se Ulblati, i cili më ndihmoi edhe ai. Dhe në fakt u bëra një ndër zërat më të mirë, por duhet kujtoj që një vëmendje të veçantë në atë radio, në fakt mori Eno Popi, i cili edhe ai ka një zë të jashtëzakonshëm, me atë u morën më gjatë në ishim profesionist. Aty mësuam. Sa mësuam, sa e vodhëm këtë zanat. Ti mësove apo e vodhëm ndërkohë? Po të dyja bashkë. Të dyja bashkë, se për të mësuar nuk ishin shumë nerva njerëzit. Bëj fjalë për vitet më të vështira në Shqipëri. Kishte një depresion të madh, qoftë edhe në radhët e gazetarisë, sepse ishte një kohë në cilën nuk mund të jetoje lirshëm, kishte probleme. Ishte një kohë që kam përshtypjen që gjithë duan ta harrojnë. S'ka pse në këto ditë festive, domethënë ti risjellim në vëmendje ato dy vite apo tre vite të vështira. Po janë pjesë historisë, janë gjëra që kanë përjetuar të gjithë, janë pjesë e pavetueshme. Janë pjesë në fakt e historisë shumë të trishta. Një vit më vonë mund të kem qenë një ndër kronikat më të vështira që mund të kem patur ndonjëherë në jetë. Ishte një vrasje e trefisht brenda në senatorium, brenda një dhome në senatorium. Edhe kur hape dera, vërshoje gjithë ajo. Ishte një pamje kështu, nuk e di, as horror, nuk do ta thoja, do më thënë, e kalonte horrorin dhe ta mendosh që ishte brenda një spitali. Wow, të kanë ngelur, do më thënë, është një ndërgjarë, të kanë ngelur në kalonin. Po, sepse ajo më ngeli në mëndje për shumë kohë, sepse ishte një shok në momentin që e shije, momentin e parë. Ishte një shok i jashtëzakonshëm, kur muri këthyë në vëmëndje, disa muaj më parë, sepse autori ati krimi u arrestua në Belgjik, ishte një djalë nga Patosi, një krim shumë i të mërshëm në... Dhe e dyta që më kam betur në mëndje kjo, pastaj hynë dhe të dramat njërzore, ka qenë aksidenti i studentëve të Elbasanit. E ishte i të merë i vërtet. Ishte i të merë sepse ishte përcjell në për media
që disa kishin shpëtuar nga i aksident, ishin shumë pak të shpëtuarit, dhe gjithë prindrit që nuk ishin kontakt me fëmijët e tyre, mbritën në Vlorë nga Elbasani, pjesa më e madhe e tyre ishte nga Elbasani, dhe shpresonin që ai që ishte gjallë mund të ishte një prej fëmijëve të tij. Ishte një dramë në atë morgun e Vlorës, me zi futeshe, dhe të gjithë futeshin pa ditur nëse do ta kishin fëmijën e tyre atje apo jo. Shumë e rëndë, shumë e trisht. Po janë ngjarjet si janë këto përballje në gjithmonë në aspekt profesional, por mbi të gjitha personal nga ana. Njerëzor. Njerëzor. Njerëzor t'japin depresion. Absolutisht. Nuk mundem unë mendoj që mund të kem parë në jetë kufoma më shumë se një mjek ligjor i cili e ka për detyrë të shohë kufoma. Dhe kjo është një ndër arsyet që para pak vitesh u përpoqa ti largohesha terrenit. Sot gazetarët e kanë më të thjeshtë. Sot kur më rrinë në vendjarje, ka regull, ka qarqaf mbi kufomat, ka perimetër sigurie, ku anë të cilin unë kam punuar dhe kolegë tjerë të cilët janë ende në punë, nuk ishte kështu. Nuk ishte. Kufomat ishin të pambulluara. Do të toja një tragjedi tjetër, si që është ajo e 9 janarit. I futu në thes. Në thes, mjeli, kufomat. Se s'kishin. Kishin qarqap. Wow. Kjo ishte Shqipria e atyre viteve. Një Shqipri, po t'ja tregosh ndo kujt në do duket si filmat e Spielbergut. Në fakt, ti po i tregon, edhe ne po na duket si filma. Po janë histori ku nuk ishte... Sa të rënditje t'jep kjo ty, psikologjike? Shko, pa to janë në momentin që ndodhin, janë shok më vete, mirë po... Pun t'i kalosh, ka mënyra, do më thënë, për t'i kaluar në... Janë momente, në fakt, depresive, nuk janë... Cile ka qenë mënyra? Gjurë më të forta të një gazetar tjetër, cili mund të shkaktoj edhe dëmtime ndoshta psikologjike? Po, psikologjike ajo të jep pa e ditur ti, pa që një njëri që ndikosh, të jep në një mënyrë të tjil, ti e shë Shqiprinë më pas gri, ti e shë pando një shpresë, ti e shë pando një zhvillim. Ama në momentin që kalojnë vite dhe ti kujton dhe bën një dalim midis asaj që ke kaluar në teren me atë që është sot, atëre mendon që po ka një zhvillim, qoftë në rendin dhe sigurinë publike, po qoftë edhe në shoqërinë shqiptare, cila është në fakt pjesë dhe ka dëshirë gjithmonë të jetë pjesë e avangardës. Një pjesë e madhe e tyre aty ku banojmë ne të paktën në kryeqytet. Dhe është një mënyrë më ndryshe, po dëmtime lënë në unë zakonisht e kam gjetur një zgjidhje. Si mundet që të shpërqendrohet një gazetar që ka kaj shumë presion, që shek kaj shumë gjarje të trishta dhe të rënda para syve ti, çfarë mënyre mund të kesh ti që ti shmangesh kësaj gjë? Shiko, ka dy mënyra. Ka momentale, ka edhe në atë që është në përgjithësi. E momentale është që përdorë gjinë, zakonisht unë përdorë gjinë, është zbesoj se po i bëjë reklam, po është pia ime preferuar për të parë botën më ndryshe. Ndërsa, ajo që vjenë në përgjithësi, pasaj është familja, kur ti shef familjen që funksionon në mënyrë perfekte, aty ndryshon. Perfekte në kuptimin e rritjes e zhvillimit, se pastaj gjithë kemi probleme dhe Shqipëria, po thuaj se çdo familje ka probleme, që zakonisht lidhen me financë. Ne jemi tek brezi që duhet punojmë në fakt gjithë jetën për të paguar kredinë e apartamentit që kemi bler. Dhe jo vetëm mund, po pjesa më e madhe... Pjesa dërmuese, po. Pjesa më e madhe dërmuese e kësaj shoqërie, kjo është. Dhe ky është problemi vetëm. Njerëzit me fatë, themi ne, në këtë vënd, mund t'jen ata që e kanë të trashëguar nga familja një apartament në të kundërt, do të duhet punosh gjithjetën për të
sepse kredit, sa me 25 vjet, aq sa mund t'jen kredit, do më thënë, ti aq ke moshën për t'dalin pension. Tamam. E ka logaritur? E ka logaritur. Hyn dhe del, në përfundim, ke një apartament, për të shijuar pleqërin kam përshtypjen që mos kesh. Jo për ta shijuar, po për mos pasur probleme. Pensionin poshtë çati stënde do. Poshtë çati. Kesh të kufosh kokën të paktën. Dhe kam përshtypjen që atë që ka një fobi shoqëria sot është po problemi i një apartamenti. Ky është problemi më i madh i gjithë shoqërisë. Është vërtet. Bisedojmë me miq, me shok, ky është problemi i vetëm. Dhe një tërheqje e martesave të hershme sot vjen absolutisht nga mospatja e një apartamenti. Ke gjithë jetën me kronikën e Zez, me ngjarje shumë të rënda, me krimet që ndodhin në vendin ton. Sa e ka ndryshuar jetën tënde kjo dhe mënyrën se si ti ke parë gjërat, je ndjerë i frikësuar për veten, për familjen tënde, për njerëzit e tu? Unë nuk kam frikë nga asgjë. Kam frikë, në fakt, kam frikë nga banka. Ishte vetëm që më frikson. Jo, mund të qeshësh, po. Jo, qesh se je, domethënë, originaliteti jot, mënyra jote si shprehesh është. Vetëm me bankën nuk do fitoja dot. Sepse banka është një institucion në Shqipëri, mbase do fitoja mbi të gjitha organizmat ligjor dhe jo ligjor që ka mbi çdo kush që mund të më telefononte. Ama kur telefonon banka nuk fiton dot. Nuk fiton dot sepse ajo vë atë ndalesën atje, të çon në përmbarim, të çon dikun tjetër, nuk bankën nuk fiton. Aty vetëm atë. Po në ndjem keq kur telefonohem nga banka, ndjem keq. Po kur telefonon një kriminal, se kam problem. Unë nuk e kam problem e para njëherë që zakonisht ose përgjithsisht nuk bëj gabime, kështu që nuk ka arsye të telefonoj. Ka pasur telefonata të tilla qoftë edhe për një bisedë. Po, ka patur sepse çdo kush merr në telefon, por ajo që unë mendoj është që nëse dikush do të bëj keq, nuk telefonon. Kjo është merr sa për të bërë presion. Presionin unë kam për vete 99, kështu që nuk se ha presion. Po, bëjnë zing. Dhe është vërtet që ti je nga ata gazetarë që e njeh mirë profilin e një njeriu me të shkuar ose me aktivitet kriminal. Pjesën më të madhe të kohës jam marr me individët. Tani kam filluar u bë disa vide në emisionin tim, sidomos këtu në MCN e bëj shpesh, bëj profilin psikologjik të një autori veprash penale të një kriminali, të një personi problematik në këtë vend, disa herë mund të jenë skizofren, se kam ndryshim midis problematikëve dhe skizofrenve, e kam shumë dëshirë të bëj këtë, kërkoj gjithmonë të bëj çmitizimin e figurave që në fakt, në opinionin publik, duken sikur janë të tmerrshëm, dhe nuk është kjo. Kam kuptuar një gjë që kjo është absolute për të gjithë. Kur martohen dhe bëhen me fëmijë, gjithë bëhen frikacak. Gjithë kanë frikë për të ardhmen e tyre. Më të egrit janë ata që nuk kanë ndërtuar kur familje. Ata po, janë frikshëm, sepse nuk kanë asgjë për të humbur. Kjo është... I ka unë zhumba me këtë që tha, kjo tani... Kjo është kaqë. Po, kjo është me të vërtet një nga të gjëve se është kaqë shumë reale dhe kaqë shumë e prekshme, por e thënë dhe parë në këtë këndvështrim, ta bënë... Tashmë kjo është mënyra se si unë e shoh profilin e emisionit. Nuk bëjmë histori të cilat vinë nga për të sjellë se çfarë krime shkryen, si ndodhin, etj. Merrem me detajet e personit që e kryen duke nisur edhe nga vendlindja e tij, mënyra se si rritet, vrasësia, mënyra se si ekzekuton. Një profil psikologjik i ndihmuar gjithmonë nga profile të shumta që FBI kryen për persona të caktuar. Përse një njeri shqiptar zgjedh që të bëhet kriminal ose të jetë pjesë e bandave kriminale në Shqipëri, nëse ka të tilla gjithmonë? Ka. Të gjithë duan të bëjnë përshtypje, të gjithë rrëmbehen. Zakonisht është puna e mitit që është sjellë
edhe media është fajtore për këtë, duan të jenë një qëndër të vëmendjes, u mungon protagonizmi, ndonjëherë vinë nga zona të cilat janë, kanë kaluar një fëmijë të keqe, duan të ikin asaj zone. Shka, mos harrojmë që pjesa më e madhe atyre që sot merren me një trafik droge, vinë nga fshatra të zonave të Veriut, apo zonave të Shqipërisë mesme në thellësi. Sepse duket sikur Shqipëria e mesme në fakt është fushë e gjitha, por në fakt ka male, kodra dhe zona të thella ku jeta vërtet është e vështirë. Për të ikur. Janë më tepër në këto vende këta element apo? Pjesa më e madhe tyre vin nga fshatrat, janë ekzekutor dhe trafikant të tmerrshëm, të egër. Në një moment kam bërë një hulumtim, është një pjesë e emisioneve të mia. Unë fakt e kam quajtur të fortët nga fshati, po ata vinë nga zonat të cilat në kohën e komunizmit, në kohën e diktaturës, i lini në periferitë e qyteteve. Dhe si mund të them, duke i përmëndur, dikur Vlora ka pas Babicën, po Babica ishte pjesë e Vlorës, Elbasani ka patur Bradasheshin apo Metalurgjikun, po ne e quajmë, në atë kohë ata e quanin largë, po në fakt ishte pjesë e qytetit. Tirana mund të ketë patur Babruna apo Kombinatin. Mund të flasim për me zona edhe me vendet që me zona po të cilët komunizmi, diktatura i ndërtoi në mënyrën e atill që shoqëria të ishte e vrasht dhe e agravuar dhe një shoqëri e tillë absolutisht do të linte persona problematik ose do të prodhonte persona problematike. Ka qenë diktatura elementi përbashkët, le të themi, për vrasës ose kriminel që kanë dalë nga ato kohë, apo ka pasur një element tjetër të përbashkët të tyre që mund ta vëmë në dieni tani? Jo, ndërtoi lagje të tëra pa përzjedhur shoqërinë. Në një vend ku nuk ka një bibliotekë, normalisht, çfarë do prodhoi? Unë po them, ka lagje të reja në Tiranë, të cilat ndërtohen, dhe ndërtohen pa patur një përzjedhje të shoqërisë. Dhe kjo prandaj ka larguar krimin dhe ndodh gjithmonë edhe në kryeqytet në disa zona të caktuara. Po themi, nuk dua ta marë si një shëmbull negativ, por unaza ere, e gjitha është e ndërtuar në bazën e të ardhurve, kryesisht pjesa më e madhe e tyre kanë patur trafik droge, dhe kanë bler apartamente rreth rrotull. Dhe ka një shoqëri të vrasht, në fakt, shpesh herë ndodhin probleme, ndodhin krime, nuk ndodh, po themi, për mos i bërë reklam në një lagje të re, e cila në fakt shoqëria e ka përzgjedhur më ndryshe, rrit çmimin e apartamenteve, dhe të pasurit do shkojnë në një lagje që mund të përballojnë. Dhe prej çmimit të apartamenteve, largohen të tjerët, kështu që shoqëria rrie përzgjedhur në një moment të caktuar. Ku ka apartamente të lira, atje do shkojnë pasaj një pjesë tjetër e shoqërisë, duke krijuar kështu pa dashur, i krijon vet mënyrat se si do të zonat e krimit. Është në fakt e çuditshme se si ndërtohen vet, por kjo ndodh në gjithë botën, nuk është se ndodh vetëm në Shqipëri. Cili nga vrasësi, le të themi, në një farë mënyrë nga kriminalët, ty të ka bërë shumë përshtypje dhe është një nga ata personazhet që ti e ke analizuar mirë dhe e ke gjetur një profil ndoshta interesant në këndvështrimin tënd. Ke një emër të caktuar që ti i ke parë ngjarjet, mënyrën se si ai ka proceduar, ka vepruar me njerëzit? Po, dy personazhet e fundit të cilët jam marrë, një për cilin mendoj që ekzistojnë vrasësit e lindur, dhe ky është Dritan Rexhepi, dhe një që shoqëria i lind, i cili është Laerta Xhiu nga Lushnja. Atë e bëri shoqëria vrasës, ky tjetri është i prodhuar. Dhe e bëri shoqëria vrasës. Shoqëria nga mënyra e keqe, nga padrejtësitë që ju bën familjet, nga dhuna që ju ushtrua kur ishte i vogël, një shoqëri e tillë prodhon individ të caktuar.
duhet themi që njerëzit më me emër në gjithë botën, ata që kanë bërë epokat e krimit kudo në botë, vinë nga një fëmijëri e varfër, e dhunshme. Nuk ka patur asnjë prej tyre, nuk ka patur asnjë prej tyre të vi nga një familje qoftë edhe e mesme. Toto Rina, i cili është ndër emrat më të mëdhenj, humbi tjatin edhe vllajin sepse shkonin për të marrë bomba dhe bujishnin, shisnin metalin. Nuk e di, Escobar, numri një i gjitha korave dhe që s'mund t'i afrohet njëri, shiste gur vari ose shiste portokaj në përrrug. El Chapo nuk shkoj kur në shkollë, se shkolla më e afrit ishte 30 km në këmbë, vetëm dhunuaj nga jatë. E të gjithë të tjere, do më thënë, vin nga shoqërit më të varfra dhe më të dhunshme. Varfria dhe dhuna, kur ti e i vogël, prodhon individ të caktuar tepër të pandjeshëm dhe vrasës të egër dhe të ftohtë. Tani, unë do e dalësha pak të koli tjetër, a i jetës së përditshme i familjes. A të doja të pyesja se unë bushën tani, se s'po dilnim botë më nga kjo. Unë është ti s'ke frikë për ata dhe për veten tënde. Ata, a kanë frikë për ty dhe ta kanë komunikuar ndo një herë, thonë që ose gosat babi, stop, mos bëj këtë, ose grua. Jo, vajzat janë të vogla, po e mund të kujdesem dhe për to, njërë zakonisht, kam një... Ndryshove komplet ashme. Po, u qelëm edhe ne, tani. Shiko, unë kam një vjetes të mirë për shkak se në i familje kam tre femra. Nuk është një e gjetur, po se nuk duhet të them femra në përgjithsi dhe këtë. Por, tre vajza, kam pashorten dhe dy vajzat e mija, të cilat kanë moshat të caktuara dhe në fakt gjdo mëngjes të treja më puthin, kështu që ndalë me një tjetër me një mbushur, me dashuri. Pa, absolutisht po. Edhe në këtë moment botat të duket sikur është të kitanë në këmët e tua. Merë një loj force, por bashkëshortja besoj se dhe tjetë element shumë i rëndësishëm një jetën të ndë. Jo, në fakt është vajza e vogël, se sikur të marë puthje edhe nga bashkëshortja dhe nga vajza e madhe, po se mora nga jo nuk ndje mirë. Êshtë më e përkëdhelur ajo, ndoshta. Po më e përkëdhelur, në fakt më e vogël, me atë jam më shumë i lidhur në jetën time. Qëfar për ditë shmëri e ka Sokol Bregu me vajzër e ti? Po në fakt... Si e zjetë që ta galosh kohën? Në fakt, ne funksionojmë si këto familjet amerikane, da e kanë mësuar tani i vonë, shu, si i thonë këta 50-50. Një dit i mba në gruaja, gocat një dit i mba junë. Dhe i kemi me ditë asë njërë të dy bashkë, se bëhemi shumë pastaj. Po, në... Përpichem të qoj në vënde artëtuse, përpikjem gjatë ditë kohës të qoj pavërsisht mundësive që mund të kemë. Përpikjem të flasë me to, nuk i trajtoj si shokë, sepse një prind nuk duhet i trajtoj fëmijët si shokë, është një gabim shumë i madhë. Këte dhe gjëmë shpesh në fakt që përpikjem të trajtoj si shokë. Jo, është një gabim, është një gabim i madhë, se nuk mund tjetë shokë, ti e prindi. Nuk duhet të mund t'japësh një atmosferë shëshërore, por si mund t'a trajtosh. Edhe gjithmonë kur e t'gjoj që pune trajtoj si shokësht, një gapimi matë, që të t'a trajtosh si shokësht, një koncept ndryshë. Po shpesherë në base, japin këta atmosferën shëshërore dhe nuk din t'a shprejnë, është bërë si klishe kjo fjallia e trajtoj si shokësht. Atmosferë shëshërore do t'i japësh, pastaj në brezin në cilin jetojmë, nuk ka si në kohët tona në vrashtësi, sepse nuk ta lejojnë më si fundit, nuk bajnë qëndrim. Bajnë qëndrim, për një ngritje zëri, bajnë qëndrim. Të ka ndodhë më një situatë të tjilë me gocët, që të kam bajtu qëndrim? Po një herë që me vogla mbanë më shumë i natë, po më mbajti një qëndrim disa ditorë, në cilat isha në ditët e mija më të këshia, në fakt, sepse nuk po komunikoja. Po shumë keq, shumë keq. Dhe, ja, ishte një sinjal që... Kush është i pari që ullet?
Po absolutisht unë, me një familje me... Ti e i vetëm, do s'do do ulesh ti? Po absolutisht, absolutisht, një familje me, me tre vajza nuk... Zuhet ta ngre zërin fare, por... ja që... Sa mishe e di. Po jo, e ngre. prandaj vajzave i them gjithmonë që kur të martoheni gjeni një antar të bashkimit Europian, sepse shqiptarët do shkojnë në bashkimin Europian, po kur s'kam për të qenë antar të bashkimit Europian, sepse vin nga një prodhim i keq. Vin nga sidomos të lindurit në vin nga problemet e diktaturës, nuk kam për të qenë kur meshkujt perfekt, nuk kanë vrashtësinë. Kanë vrashtësinë edhe edhe un kur flas, edhe unë kam vrashtësinë, do të thotë që nuk mundet, nuk mendoj që meshkujt shqiptar janë perfektët për të qenë ata për të ndërtuar. E mendon kështu në këndvështrimin e një babai për dy vajzat e vet. Absolutisht të një babai. Të një babai për shumë arsye. Nuk kanë problemet e tyre, domethënë ndjekin modele. Familjet shqiptare që vin nga koha e diktaturës prodhimit, cilit janë dhe fëmijët e sotëm, kanë krijuar modele aq të vështira sa do kohë Shqipëria ti largoj. Dhe unë mendoj gjithmonë që edhe në shoqërinë tjetër, në këtë shoqërinë tonë, atyre që kanë dëshirën e daljes në publik, e televizioneve, ka histori të tilla, por gjithë i ke dëgjuar thonë, jeta ime shkon perfekt, perfeksioni nuk ekziston. Nuk mundet në mënyrën se si jemi ndërtuar në nuk mundet. Unë nuk po them për ndonjë që mund të ekzistojë një. Unë po flas për përgjithësinë. Përgjithësinë e shohim. Përgjithësinë e shohim që mënyra se si komunikojnë nuk mund të ketë për shkak të modeleve të cilat ne kemi. Dhe për shkak të këtyre modeleve kemi menduar ndonjëherë që largohesh nga Shqipëria bashkë me familjen? Jo, vajzat kam dëshirë që të largohen. Unë nuk shoh një shoqëri e cila do të ishte perfekte për të jetuar vajzat e mia. Por unë nuk do largohem kur. Nuk e kam patur kur dëshirë, edhe kur më kanë ofruar për të larguar, për të patur një mënyrë më ndryshe. Kam patur histori në jetë cilat mund të merja një azil politik ku të doja, edhe në vëndet të cilat janë jashtë zakonisht të mira për të jetuar, nuk duhet të largohem kur nga Shqipëria. Se ndoshta këtu ka më shumë ngjarje se sa vendet e tjera. Jo, nuk ka lidhje me atë, ka lidhje me mënyrën se si jam krijuar unë, nuk do jetoja dot askund në unë jam prodhim i vendit tim edhe prodhim shqiptar. Nuk do kuptohesh akur në një shoqëri ndryshe dhe do bia direkt në sy. Do të bëja gabime në shoqëri. Ke pranuar ndonjëherë në jetën tënde kompromis me një nga këta elementët që ti ke intervistuar ose ke studiuar si profil ose ke rastisur në jetën tënde për të bërë një lajm? Ose për të folur publikisht? Kompromisi nuk është një gjë që unë e njoh, përveç se kur vjen puna tek marrëdhëniet në familje, vetëm aty mund të bëj kompromis. Nuk mund ta sepse po të filloja shi si funksionon. Bota e krimit është botë e cila funksionon me sekonda. Nuk ka burokraci si shtetet. Në momentin që ti bën një kompromis, të gjithë kanë marrë veshje ti e bëre kompromis. Dhe të gjithë do të kërkojnë një gjë të tillë. Aty fillon edhe të cënohesh. Mirë, po unë jam nga ata që udhtoj me urban. Udhtoj me urban sepse nuk kam një patent. Duhet jem të 1% që i shqiptarve që nuk kanë patent. Nuk kanë patent sepse unë jam një shtetas i cili e respekton pa fund ligjet e këti vëndi. Nga që përdor në njëherë pije alkoholike, di që alkoholit jep eufori, nuk kam marrë kur patent për të mos bërë kur gabim në jetën time. Sepse ne mund themi zakonisht në debatet televizive që jo e kishte fajn rruga, jo e kishte fajn tabela, mirë po në hulumtimet e mia del që nga përdorimi i alkoolit dhe përdorimi i narkotikëve ndodhi 92% e aksidenteve në Shqipëri, të cilat janë më shumë se i kushtojnë shoqërisë më shumë se 300 apo 350 të humbur çdo vit dhe me mira të plagosur. Të plagosur të cilët kanë
kanë plak të përhershme në, në trupin e tyre, për mos thonë që një pjesë e tyre do ta kaloj jetën më pas në, në, në karroca. Për të ardhur kesh, po, pa diskutim, dhe por ndërgjegjësimi që ti ke me veten tënde e bën kësht ndërgjegjësim në, në se për mua nuk i njoh automjetet fare, por njoh euforinë që t'jep alkooli këtë e njoh mirë. Makinat nuk i njoh. Po. Por pjesa më e madhe ka një mentalitet që aksident ndodhi, dhe aksidentet ndodhin, jo, nuk ndodhin aksidentet. Aksidentet rruga është më rregull, tabelat janë më rregull, pia nuk po pasioni më i madh në jetën e Ecë Holbregut. Hobi që ti mund ta kesh si një hobi ose pasion tëndin. Shiko, un kam mund të kem disa pasione. Letërsia është pasioni im më i madh. Aty, domethënë jam e gjej veten më shumë. Mirë, po lexoj në mënyrë tashmë lexoj në mënyrë ndryshe. Lexoj në një roman lexoj vetëm për një personazh. Pra vëmendja ime lexoj ndryshe në për të parë një personazh në dhe i marr si modele. Kur mbarova së lexuari pjesën më të madhe të klasikëve në botë, krijova një ide për shoqërinë, një ide për cilën të njerëzve cilët ti rrethohesh. Ti japin gjithë. Person, njeriu shkrimtari më i madh për mua dhe njeriu i cilit ku di un jam një i thtar i pafundëm është Victor Hugo, i cili nuk vdes kur si një shkrimtar dhe për atë që ka sjell. Personazhet e tij janë të jashtëzakonshëm. Dhe ndonjëherë mendoj që pa Hugo s'do kishte Paris, nuk do kishte katedrale. Pa Hugo nuk e di, nuk do kishte një këndvështrim të botës për mënyrën se si e shohin Parisin. Jo më kot Hugo, i cili varrimi i cilit është bërë diku në fund të shekullit të 19, është varrimi i tretë për nga masiviteti në historinë e botës. Kur më parë, kur më pas, një shkrimtar jo nuk ka patur masivitet në varrimin e tij, as nuk bëhet fjalë, domethënë në por askush personazh, askush, domethënë nuk ka patur një masivitet në më kujtohet që rekordin e tij e theu një pilot garash, Ayrton Senna në Brazil, i cili vdiq në një aksident me aksident në garë në vitin 1994, mos gaboj, dhe ai e kaloi pas 200 vjetësh, domethënë masiviteti. Me këtë doja të tregoja që bota edhe në atë kohë e vlerësonte pafund Hugoën si një, ku e di un, nuk gjitha personazhet e Hugoit janë personazhe jetik. Kudo që ta Jean Valjeani, Javieri, Kozeta, Gavroshi, gjithë në qoftë të mirë. Dhe për mos thëmë pastaj që, ku e di un, gjithë janë të dashuruar me katedralen e Parisit, e Notre Dame. Kështu që Esmeralda është personazhi më i, më di unë, kënga e për... Të mit nga ajo janë frumëzuar që më kanë vendosur emrin Esmeralda, s'ma di njëri. Vërtet? Po është një frymëzim, është një frymëzim është një frymëzim i jashtëzakonshëm, është mënyra se si të vendosësh në qendër të dashurisë një prift, një person me probleme të rënda fizike dhe estetike dhe një vrasës, ose më sakt jo vrasës, po një person që vjen nga bota e krimit. Tre persona që ndajnë një dashuri aq të madhe ndaj dikujt është ku diun, vetëm në mënyrën e Hugoit mund t'i gjesh, por te Hugoi një më së shumë ti, edhe si ta përzjedhësh shoqërinë, kush të rrethon, se si të rrethon, se si busjeshja është ajo që është më e frikshmja në jetë. Sepse kur njerëzit që ke pran vetëm busqeshin, do të thotë që jeni një problem shumë të madh.
jeni, fakt, një problem. O, kolë, ose, e fantastik, më. Ishte shumë e bukur kjo. Jeni një problem shumë të madh në mënyrën se si ke zgjedhur. Dhe këta klasikët në pas ti, kam Dostojevskin si një të preferuar, ishte një genial në mënyrën e ti. Po, pa tjetër. Shiko, mua më bë shumë qefi që të pam edhe të kam dëgjuar gjithkohës me shumë vëmendje në një profil ndryshe. Dhe... S'ishte, jo të gjitha në, për shembull, pëlqej vetëm jazz, është Ray Charles për mua është mbreti i gjithçkaje. Më pëlqen jashtëzakonisht me atë qetësohem. Është kodiun si ilaç në çdo moment për të hequr nervat në ka mënyra për ta parë, pastaj është edhe futbolli. Po. Se a di pse futbolli? Gjitha grat ose bashortët e kanë inat futbollin, se merr pjesë më të madhe në bashortëve të tyre, po shumë cila është. Futbolli është një kur e shpikën për t'ja dhënë masave si ne, për të humbur kohën dhe për mos menduar për të ndryshuar shoqëritë. Të pasurit shkojnë në golf. Po. Të pasurit shkojnë në tenis. Po. Kjo është masiv, po sportet e tyre. Janë sportet cilat meren me qetësi, me disa orë, me atje, me flavor, me një çadër të kokë. Kurse ne masa duam këto. Ne duam mbarojmë 90 minuta. Shiko, në golf dhe në tenis nuk lejohet në asnjë moment kur luhet ti të nxjerrësh një zë. Në të kundërt anullohet veprimi. Në futboll gjatë gjithë kohës. Zore është problem. 120 minuta me gjithë shtesat. Sidomos ne shqiptarët, vetëm ulirina, gjatë gjithë kohës, vetëm shaj. Ne vetëm arbitri shkret i ziu sa. Arbitri është në mes. Arbitri është në mes. Më kujtohet njëherë një arbitër shumë i madh futbolli në Shqipëri, i cili është këtu. Është këtu. Nuk ka motor. Jo, do të tregoj një tjetër histori. Ma kujtohet që nuk ka motor nga. Ishim në tavolinë dhe po bënin shaka mbi këtë arbitër, ai ishte pjesë tashmë e MCN-s edhe e kuptoj që dikush po e shande, i tha, po më shani, jo, i tha, i po të lafdërojnë, po punë e madhe dhe po më shatam. Mua më shande gjithë sa bumi, i tha, nuk më kërësi se bare, tha, se më shatë në 4 vjetë, atë nga njoni tjetëri, i tha, nuk, personash, më shande gjithë sa bumi, se kisha problem, tha, ju 4 vjetë, se po më shani, tha, punë e madhe, tha. Shumë të bugur. E, Kolçi, faleminderit që ishe sot me ne. Faleminderit ju për ftesën edhe për mënyrën që më datë të referë. E kështë premtuar në fakt, e kështë premtuar që të kështë premtuar. Dhe ne dhe sot, si kur her tjetër, thjesht në është bëllë goja dhe vetëm jemi bërë dëgjues të vëmendshëm. Je personazh vërtet interesant edhe për të parë të këndvështrimin tënd tjetër, jetën tënde tjetër. Okej, ja. Do ta lëmë një herë tjetër në trashëllojmë edhe dashur. Këtu jemi, një katë më poshtë, një katë më poshtë. Faleminderit shumë. Ju shumë faleminderit. Faleminderit që na erdhët. Faleminderit. Edhe gëzuar festat. Ne kemi ikur shumë.